Good morning. Në zyre i shkoi ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë. Jeff Hovenier, me presidentin Vjosa Osmani, zhvillua një takim të paparalajmëruar për të diskutuar mbi çështjet kryesore në vend, mirë po me fokus tek situata në veri. E për të biseduar për të njëjta tema, shefja shtetit me kërkesën e kryetarit të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramosh Haradinaj, ka ftuar në takim liderët e partive politike. Para se udhëheqësit e subjekteve më të mëdha në vend të zhvillojnë një takim të përbashkët, këta të fundit këtë të enjtë ishin ftuar individualisht. Johën e parë, presidentja Osmani e mori nga Partia Demokratike e Kosovës. Këtë e ka bërë të ditur lideri PDK-s, Memli Krasniqi, i cili ka treguar edhe arsyet që quan deri në refuzimin e kësaj ftese. Me këtë çardhje kam vendosur që të refuzoj ftesën, sepse konsideroj që ne nuk mund të luajmë normalitetin. Gjendja në vendin tonë nuk është as pak normale. Pothuaj se për të njëjtat arsye, Lidhja Demokratike e Kosovës nuk do të marrë pjesë në takimin me të parën e shtetit. Në letrën dërguar presidentes, kryetari kësaj partie, Lumir Abdigjiku, ka kërkuar pozicionim të qartë nga presidenca. Fatkeqësisht ne nuk e kemi parë ende këtë pozicionim nga ana e juaj, dhe në rrethonat e tanishme Kosovës i duhet jo një zë i mesit, por një zë i qartë, që dërgon vetëm në një drejtim, atë euroatlantik, në koordinim të ngushtë me aleatët tanë, në ballafaçim të suksesshëm me qëllimet agresive të Serbisë. Refuzimi nuk ishte si të vente nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, kur vetë ata ishin iniciatorët e kësaj thirrje. Këtë ka konfirmuar kryetari i AAK-s, Ramosh Haradinaj, si i ftuar në emisionin Pressing. Unë do t'i përgjigjem ftesës së presidentes për një takim individual lidhur me kërkesën për një takim gjatë, që mendoj se koha është e rrezikshme, situata është e rrezikshme, të paktën që të mund unë t'ja ballafaqoj ato që po i shoh apo i ndjej. Në anën tjetër, ambasadori i SBA-s në Kosovë tha se pret që kryeministri Albin Kurti ta pranojë në Bruksel planin 3 pikësh të BE-s për deeskalim të situatës në veri. Pasi sipas tij, kjo është mënyra e duhur për të ndalur tensionet.